Sot më shumë se kur është një përkujtim për të gjithë neve, edhe për popullin e Kosovës, edhe neve që jemi në politikë, që qëllimi i familjes jashtari, idealet e tyre, nuk janë të përfunduara, kemi ende punë për të bërë, natyrisht se sakrificën që kanë bërë ata rallë kush mund ta përsërisë, megjithatë duhet të jetë përkujtim dhe drejtues për neve se rruga nuk ka përfunduar dhe është rruga